Të dashur mes të emisionit Familia Jon, jemi në pjesën e fundit të emisionit. Jemi u rrit, besoj edhe uon e drekës, edhe tashme e keni gatuar drekën tuaj, e ne sot e kemi një mesafire, e këtë loj të formatet të kuzhinës dhe ta kemi gjdo javë, dhe të shtu në emisionin Familia Jon, ku dikush do të vidit në gatuaj recetat shtëpis, recetat shpetat shtëpis, e sot e kemi zonjen Flora Elezi, Zogaj, mirë se erdhe teta Flor, nëse munde me të drejtu me teta Flor. Mirë se ju gjeta, faleminderit për ftesën. Kom kënaqësin, faleminderit. Për emisionin. Faleminderit shumë. Inshallah, keni shëndet. E gjitha të mira. Shumë faleminderit. Unë kom dash me nis emisionin me diçka të ëmbël, me një gjyshe e cila na përcjell traditat. Gjatë gjithë emisionit sot kemi diskutu për dasma të cilat janë anulluar për shkak të pandemisë. Në fakt janë anulluar shumë sende edhe shumë data të rëndësishme të jetës tonë, duke përfshirë edhe ardhja e diasporës në numër më të vogël. Por ne si emision i ri edhe menduam që një gjyshe me diçka të ëmbël do të na sjellte shumë fat. Teta Flor, çka kemi na gatu sot? Unë sot deva me gatu hallve. Si do të tradita. Si gjyshet. Ma, gjyshja jeme. Po. A heret. Edhe jë marrë me pregadit një hallve për juve. Edhe hallve zakonisht jenë marrue për ahengje, për gëzime, për studio 3. Po, e tash unë jam marr me pregadit hallën për studion e juaj 3. Inshallah keni fat, shëndet, gjitha të mirat. Faleminderit edhe një herë për ftesën që ma keni. Unë kam shumë kënaqësinë me të pas në studio e më shumë kam kënaqësinë me e provu në hallën me recetën e gjyshes tënde. Kështu që unë nuk po të pengoj shumë, po të la me pregadit hallën. Faleminderit shumë. Të duhet mas pari vaj, apo? Po. Okej, unë po ta ndihmoj këto. Që si mbrojnë? Po. Hallve duhet me pas edhe ngjyrën e kanë kështu një ngjyrë të veçantë, sepse unë kam provu disa herë me pregadit. Po. Hall, po jo si ja kam qëllu ngjyrën të saj. Tash, Sara, tash po pregaditen hallva. Po të arritin temperaturën po, me fita kjo? Me recetat ndryshme, po unë zakonisht e bëj hallven si qyshe kanë bë gjyshet tona, tash ma dhe vetë jam gjyshe. Po. E mund pëlqen ajo recetë. Po. Edhe këto tashti, po zakonisht kam qef të mahershme. Po, po. Na kemi porosit të jetën Flor me pregadit sasi pak më të madhe të hallëve, se jemi pak më shumë persona, nuk jam vetëm unë, po duken këtu, por unë kam kolegët e mi, kameramanët, Vetoni Durant, Arbri, Valjon Hasan Rama, Albani Kosi, e shumë e shumë persona tjerë të cilat janë mrapa, të cilët ju nuk po i shihni, po ata po presin me padurim e provu hallën. Unë po besoj që krejt ju që po na shikoni, e jeni motivuar dhe po e provoni një hallëve, edhe po e nisim barë së bashku familjen, sepse ne jemi familje juaja, sepse çdo stund dhe djel do të vim në emisionet dhe në shtëpit tuaja me emisionet tona, me mësafirët tonë. Ta shë hedhim sheqerin, apo? Po, sheqerin. Ja qesëm tri lugë. Sheqer tash mbaret sa ka. Sa ambe dëshirojnë. Në disa ma shumë persona? Po. Për mu lej 5. Apo, a? Oke, ta ndimoj une. E tash duhet me prit me uskuq, apo sheqeri? Po, tash e porzina. Dere sa të... Këto e në të kemi shumë të mira teta Flori, kemi prej shefer edhe janë, do me thonë, kualitet, ushqimi nuk djeget edhe halve ajote do të del edhe më shqishme. A bë në shpesh halve në shtëpi? Alla i bëj shpesh, bile ndash me dita din, kur kam musafir që rastisht së më qëllam diqka, pjo më bëllësira, për 5 minuta pak halve edhe... Halven për 5 minuta e bëni ju në nëna të gjyshet se unë kom provu veç më ka marrë koma shumë. Jo e bëni halven me ujtë ftohtë, apo? Po. Se ka metodat të ndryshme. Po. Për para e kom bëha dhune me ujtë valë, po zakonisht e njerë u bëjtë me të kësi kukra. Po. E tash me ujtë ftohtë, po bëtë. Ma e mirë, ma e shishme. Po. Kur skuqet sheqeri, kur merrat gjyren e karamelit, e ulli temperaturën dërisa ju e hedhni një edhe. Pa ke largoj. E largojmë, apo? Pa largoj pak se... Zakonisht të rritë duha. E, nalëm krejt temperaturën që tash. Asë në zakonisht në bismillah.
Unë kur kam qenë vogël gjyshja kur bëj këto halve, unë gjithë e kam dhut në malon këtë pjesën pa ujë që ka qenë. Çike janë me modhja se ka kom arak. Nuk e di dikush për shkuzve ai ka provu, veç është jo. Pjesa më e shishme e halve çaj. Po, pa pa ja çit ujen. A ka sasi apo i qetë mirë derisa e sheh që është e mirë? Unë kos. Zakonisht e bëj kështu, si më thonë, si tahmina. E kom, më thonë që i ka e ki synin kanore. Unë e qëtu kërë më thonë jo që shtu qëta e me tahmin, unë menoj që s'pëma jetë një recetën. A jo, jo, për kom të asi. Kjo koha që e përzin, a është të caktune? Po tash, apo... ta merë me një sa është pjek mili. Si e dalan të të pjek? Po, tash të e shofim dhe që dhe pak. Kjo si kamot, është një kamot në gjyren. Sa ujë që e një kod? Gjyrë qokolat. Edhe erë koha me e vendosë tash edhe ujën, apo? Po. Dhe me thonë, për 4 lukë sheqer, edhe sasi në vojë që e pati, mi aftën një gjysë në gotë e ujë tash. Po. E, sasia e mjellit ishte në barësirë se si e dëshroni, më të lëngshme apo Më tërën. Sheqer, tash kur e shton vetëm sa për me shtu atë mbëllësin, apo duhet pa tjetër? Jo, pa tjetër duhet sheqer. Edhe pak me shtu. Se aty për mos kuq mili që esëm sheqer, e këto... Nuk është e mjaftushme. Po, nuk është e mjaftushme, bo. Tash të mbërët sa e bënd të... Ambel. Po. Po marrë këtë tukën për... Në zakonisht, kom qef ahme. Me bëhe. Këto më bëhe në sejtë shtu. Uja të duhet? Jo, ma ujë jo. Të duhet. Në këtu. Shka do me thonë për tjerja. Bash, shka do me thonë. Ashtë dhe ka pjek vetë halven. Bash. Shë i gjeni këto fërtiret që po gatu të dafron në shefa në Albi Madh, janë në katin e parë, edhe ka artikuj me mira të ndryshme për kuzhinë. Tash është gati, a me nalë? Gati po, nalë temperaturën, qëtash? Tash veç. Tash djem shkoni jo. E pa lojna, pak. Qumë shëndur të da fërë. Ane, edhe ju vëllu bëftë mirë. Falimderit që kjo arë në mision të na. Falimderit edhe për ftesën që ma keni bo. Inshallah keni shëndet edhe ju shkon puna morë gjithë mund. Shumë falimderit. Kjo le të vërë, dhe tjetë një rrimë për gjithë. Kush ma mund mund i lukë të vogën që të me provu për marë me pyrun. Mere me pyrun. Kjo shumë e nëzitë, në sigurit. Vesh kujdes. Shumë e nëzitë është, apo? Shumë. E di se me halë dhe shumë letë mund është vëdjek. 100 grad. Kjo më shëndod. E mirë. Shumë e mirë. Ta është veqë që qesëm. Nuk bërë me piro në hangrë halën, po musë më fjetë në malë lukën. Në një të bërë mirë. Pësaj që qëta është dërë gati, veç. A ta sërvojmë këta? Po. Qa për dëmë vëjtet? A be... Uj? Sërvojna me lukë të vogël. A, pëtër me lukë të madhe? A, me lukë të madhe, qështë? Bënë me të vogël të jena ma shumë vita. E për me. E dalin ma shumë lukë. Këtonë. Unë përshpresoj që kretë nusët të rria, qika të rria, po edhe ka dhe pak marë moshës, s'kanë ditë nështë ta recetat e gjyshës të halveve, kanë drua dhe recetat e halve, s'ka në modele të ndryshme e kanë marrë një recetë prej teje. Ju halves mundeni me i shtu pastaj ose ara ose çka do që dëshironi, rrush të thot ka përzirë të taflor. Faleminderit shumë, mish të dashur të familja jonë, kjo ishte zonja Flora, e cila në ndërej në emisionin në sojë, në po e mbyllit të taflor me dekorimin e halves. Faleminderit Sara, edhe njëherë shumë, shumë faleminderit për besimin që ma ke Po, ta knatësi. Po. Emisioni Familja Jonë, je e mirë së ardhur çdo herë. Kështu që të presim. Jo vetëm me receta, po edhe me ardhë. Ja. Edhe me ndoa dhe përvoja tjera tjetës tante po, me leve. Po, gjithë se si. Faleminderit shumë.
Edhe juve mishë të emisionit, familia jonë, me këtu pamje të ëmbla, të halve, së tetës, Flori, ju lë, ju mos harani, çdo herë mund të na gjeni në kanalin ton YouTube, familia jonë, pastaj në kanal 10 emisionin e gjeni çdo të shtundet e djelë në ora 17 deri në ora 18:30 dhe reprizën e emisionit e gjeni çdo të shtundet e djelë nga ora 10 e mëngjesit deri në ora 11:30. Në Instagram, në Facebook, në email mund të na shkruani për çdo sugjerim apo edhe kritik. Po besoj që kritikat ne i mirpresim edhe kanë vend sepse është emisioni i parë dhe ne kemi pasur nevojë me na dhënë edhe më shumë sugjerime, kështu që i presim çdo sugjerim, çdo gjë që nuk ka shkuar bashmir, na tregoni dhe ne mund na ta përmirësojmë. Ju mirpresim në familja jonë. Faleminderit shumë, me paqen, një weekend të mirë.